Klubi i futbollit shkëndijat për mes kryqit të kuq, familjeve të goditura nga vërshimet në rajonin e Shkupit, u ka dorzuar pako me artikuj ushqimor që arrin vlerën e 10.000 eurove. Mjetet e grumbulluara nga shitje e biletave të ndeshjes shkëndija si Lexi, si dhe mjetet e mbledhura nga kryesia, futbolistët, stafi teknik dhe administrata. Iniciativa e shkëndijës për të grumbulluar mjete me të cilat do të dilet të nëndim familjeve të goditura nga vërshimet e javës së kaluar në rrethinën e Shkupit, është realizuar me sukses. Kapiteni Ferhan Hasani bashkë me Erdian Cuculin, Besart Ibrahimin dhe Besir Demirin, futbolist nga rajoni goditur Haraqina. Në emër të klubit përmes kryqit të kuq ka ndërzuar ndihmën në destinacionin e planifikuar, duke shpresuar në zbutjen e gjendjes së vështirë të familjeve që kanë psuar. Shkëndija dorëzoi pako me artikuj ushqimor që arrin vlerën e 10.000 eurove, ndërsa mjetet janë grumbulluar nga shitje e biletave, rreth 4.000 bileta të shitura në ndeshjen e xhiros së parë të sezonit të ri në LPFM Shkëndija si Lexi, si dhe paratë dhëna si donacion nga kryesia, futbollistët, stafi teknik dhe administrata e klubit. Me këtë rast, klubi futbollistik Shkëndija falenderon të gjithë ata që kontribuan në realizimin e këtij aksioni humanitar.